janë për Allahun Xhëleshanuhu, Allahun e falenderojmë, prej Allahun ndihmë dhe falje kërkojmë. Dërsa salavatet, përshëndetjet tona janë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për mbar besimtarët musliman që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër besimtar, ditët e fundit jemi duke kaluar në për shumë sfida, disat përballueshme dhe disat papërballueshme. Çështja ka të bëjë me fëmijët tonë, me edukimin e tyre, me rujtjen e tyre, me formimin e tyre. Shumë prej tyre janë lëshuar realisht nga dora e edukimit prindëror, ata po i edukon rruga, ata po i edukon TikTok-u, ata po i edukon interneti, ata po i edukon ku ta dijon e shoqëria e keqe e kështu me radhë. Prandaj është kjo fatkeqësi shoqërore që po na ndodh neve në këto ditë, pra që ka filluar më vonë të madhe dhe rezultati po shifet ku është, po vin deri te vrasjet, po vin deri te mbytjet, po vin deri te gjona të cilat vërtet po i kushtojnë shumë kësaj shoqërie tonë. Për këtë arsye sot jam munduar të flas për një temë e cila është shumë e gjon konceptin e saj, mirë po shkurtimisht do të flasim rreth si ti edukojmë e vladët tonë, si ti edukojmë fëmijët tonë. Pra çfarë t'ju themi aty në çysh në fillim? Edhe pse është temë e gjonë e cila lyp shumë hytbe, për ta konkretizuar vërtet se është që e ka lyp Allahu dhe e ka lyp pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duhet të jetë të çdo musliman për me eduku fëmijët e tyre e vlatë e tyre. Fëmijët tonë janë emanet i ynit. Ata duhet i ruajmë, duhet i orientojmë mbi të gjitha, duhet i edukojmë ashtu siç na ka kërkuar Allahu xhëleshanuhu. Esenciale, kryesore, është me ditë që çdo prind është krijuar me dashtë e vladin e tij. Qof vajz apo qof djalë. Me mbrojt e vladin e tij. Me eduku e vladin e tij, me rrit e vladin e tij. Kjo është ligji kryesor në marrëdhëniet mes prindërve dhe fëmijëve. Kjo është përgjegjësia kryesore që na është dhënë emanet nga ona Allahut xhëleshanuhu. Kurani e përshkruan mirë çështjen e dashurisë që duhet me pas prindërit ndaj evladëve, sepse Kurani thot: "El malu wal banuna zinatul hayatid dunya." Pasunia, malli dhe evladët janë zbukurimi i kësaj jete. Janë zbukurim i kësaj jete, ka thonë Allahu Gjeleshanu. Po ashtu në një ajet tjetër, Allahu Gjeleshanu thot, ju përforcuam me pasuri dhe ju përforcuam me evlat, dhe ju shumë, dhe ju shtuam mësë shumëti. Ju shtuam mësë shumëti, kështu na përshkruan Allahu Gjeleshanu. Pra këto ajete na japin një pasqyrë adekuate, se sa të rëndësishëm janë fëmijët në jetën e muslimanit dhe qasja jo ndaj tyre duhet jetë shumë e kujdesme. Pa marë parasysh, a bëhet fjalë për djalë apo për vajzë, fëmijët janë begati e madhe si në këtë botë edhe në botën tjetër që na ka dhënë i madhi Allah xhëleshanuhu. Në momentin që të lindë fëmija, ti duhet të jesh falendërus nga se shumë të tjerë e presin këtë moment, por Allah nuk e ka shkruajt që ata me pas atë moment ndoshta për një kohë gjatë. Prandaj në moment që ka lindë fëmija yt, ti dush më gëzu. Në moment që ka lindë fëmija yt, ti dush me njoftë ato si begati, si mirësi që ta ka dhënë Allahu në këtë dynjo, por edhe mirësi në botën tjetër. Pse në mirësi në botën tjetër? Sepse transmeton Buhariu hadithin nga Enesi radiallahu anhu, që pejgamberi alayhis salam ka thonë, do t'ju rriten gradat e xhenetit prindërve në xhenet. Dhe prindrit kanë më pyet, nga o Zot këto grada? Çysh po rritnan këto grada? Çka kemi bërë mirësi ndaj teje që po na rritish këto grada? Allahu do t'i thotë, këto i kini në saje të lutjeve të fëmijëve tuaj që po bëjnë lutje ndaj jush. Që po luten për ju, që po bëjnë vepra të mira për ju. Prandaj në xhenet do të ngriten grada muslimanët për shkak të veprës së fëmijëve të tyre, të evladëve të tyre që i kanë lënë pas në këtë dynjë. Është sunet dhe është urdhër kuranor që me rastin e lindjes së fëmijëve me falëndëruar Allahun xhëleshanuhu.
Kur i erdhi lajmi Zekerijas alayhis salam që ai po bëhet me evlad, Zekeria alayhis salam u shtang. U shtang Zekeria alayhis salam për çfarë arsye? Për arsye se Zekeria ishte i shtymë në mosh. Gruaja e tij, bashortja e tij ishte i shtymë në mosh. Andaj pritjet për me lindë fëmijë ishin pritje shumë të pakta. Mirë po Allahu i tha në Kur'an, tha, kështu Allahu bën çfarë të doj. Pra Allahu vepron çfarë të doj. Ato janë punë të Allahut, Allahu i jep. Si të doj ai me dhon, e jep, edhe u kry. Por çka i tha Zekeria alayhis salam Allahu? Tha, kështu Allahu bën çfarë të doj, pastaj tha, për Allahun përmende Allahun në mbrëmje dhe në mëngjes. Përmende Allahun shumë në mbrëmje dhe në mëngjes adhurojat ma shumë, ka thonë Allahu Gjeleshanu Zekeria a.s. Pra e ka urdhnu që me përmend Allahun shumë, në ukon falenderus shumë, dhe edhe në mbrëmje, edhe në mëngjes me bo një ibadet ndaj Allahu Gjeleshanu për shkak që ja ka dhonë evladit Zekeria a.s. Kështu ka ndodhe dhe me Ibrahimin a.s. kur Allahu të shtymë mosh Ibrahimi a.s. dhe bashortja e tij ja dha kon Ismailin alayhis salam dhe Ishakun alayhis salam. Ibrahim alayhis salam tha, qof lavdëruar Allahu që më dhuroi Ismailin dhe më dhuroi Ishak. Po ashtu është sunet. Është traditë profetike që kur të lind fëmia, ai që ta bjen lajmin që të ka lind fëmia me i dhon bashish. Me i dhon bashish për shkak të dashurisë që duhet me pas ndaj lindjes së fëmijës tënd. Ndryshe nga kjo, ne kemi ende të meta në këto përgëzime. Ka shumë njerëz të cilët kur ti lajmëron që i ka lind fëmijë, djalë gëzohet shumë. Kur ti lajmëron që i ka lind fëmijë, vajzë i dhnohet. Ka të atill që as don me lindaj fëmijë, edhe e zgjidh një alternativë tjetër. E çka është ajo alternativë? Është me abortu fëmijë. Me mbyt me durët e veta fëmijën e ti. Me mos me lonë me dalë këtë dynjo fëmijën. Pra këto janë zgjidhjet të cilat i bëjnë njerëzit, për në realisht muslimonët as duhet me mendu këtë gjonë. Muslimonët as duhet me i shku në përmend kjo punë, për duhet me gëzuë shumë dhe duhet me i dhonë myshda ati të cilët e përgëzonë me lindjen e fëmijës. Të nderuar vëllezër, ne duhet të dim se edukimi fillon prej fillimit. Do thotë qysh nga lindja. Dashuria që duhet me shpreh ndaj tij. Gëzimi i madh që kur të lind, që ti duhet me i dhon dikuj bakshish pse të ka gëzuar me lajmin e lindjes së fëmijës. Po ashtu falënderimi ndaj Allahut Xheleshanu, këndimi e zonit në veshin e djathtë, këndimi i kametit në veshin e majt dhe shumë sunete të tjera të cilat thamë është temë e gjon me i përmend këto, janë si sinjal që ti qysh në fillim vetëm se ke fillu me eduku e vladin tanë. Andaj nuk po du me zgjatë shumë këtë ligjerat me mesajin që na nuk duhet dhe nuk mund të dalim nga natyrshmëria që e ka dhonë Allahu Gjeleshanu se prindit janë të krijuar për bejdash fëmijët e tyre. Pra andaj janë shumë rëndësishme të kontrollohet jeta e tyre, qysh në momentin e lindjes së fëmijës së parë, e sa do të arrijnë të ardhmen në edukimin e fëmijëve të tjerë, sepse Allahu e ka urdhëruar, ka thonë ja ju elladina amenu ku anfusakum wa ahlikum nar. O ju që keni besuar, o ju që keni besuar, ruani veten tuaj dhe ruani fëmijët e tuaj dhe ruani familjen tuaj nga kush? Nga zjarmi i xhenemit. Kjo obligim u kujdes për evlatët e tu. Kur jemi te kjo temë, natyrisht se jeni të njoftum të gjithë ndoshta nga rrjetet sociale, nga lajmet për televizione, nga ajo që po dëgjojmë, nga ajo që po shohim, se këto ditë po qarkullon një tekst në kurikul arsimore e cila po quhet doracak e edukimit seksual. Shikoni vëllezër të nderuar, më falni për termat që do t'i përdori, por ajo që do ta themi janë shumë e dhimbshme, andaj këto terma janë shumë, do thot, do thoja asgjo me i përmend sa ajo që po na servohet neve. Dikush neve po do me na gjujt nën nivelin e kafshëve. Më falni që po e përdori këtë shprehje, që po e bëj këtë krahasim. Shikoni, kafshët me jau qit ushqimin që nuk e pëlqen, nuk e hanë.
Su një qenë si shqenit barë me angër ti. Falin shpreje edhe njerë po kërkoj falje. Por nuk mu ishme qitë mish lopës me angër. Pra, duhet me edhe ata e zgjedhin se qka duhet mi u qitë në ushqimin e tyne. Dhe neve po na servohet diçka që ndoshta asë nuk ka lidhje me ni. Asë nuk duhet të përmendet me neve, neve po na servohet. Ne janë servohet në këta dorat sak të edukatës seksuale, po i përmendin vetëm disa gjona shkurtimisht. Mund quhet djali jem, ose vajza jeme, vullnetar, me gjetë një partner tjetër, sepse dy fëmijë kam shkollë fillore. Dhe me imshir synd njoni partner. Dhe me marë djali për 5 minuta, ose vajza për 5 minuta me prek trupin e vajzës, ose trupin e djalit. Dhe me këqyr shka po një. Qka ndjenja ti? Kjo është absurde. Kjo është skandalozë. Tjetër, me mësu djalin tem, ose vajzën teme, me i thonë që mundesh me i pas dy nona, mundesh me i pas dy baba, mundesh me pas prindin një, mundesh me pas prindin dy. Tjetra, që është mas skandalozja për gjithave, me i thonë mësusit e ki për obligim që ti përvojat e tua, falin shpreje seksuale që i ki me bashkëshorten tonë dhe me jaspjegu fëmijve. Denë që të mas ka ardhë puna me bo kurikula, me na osërvu e këto gjona, se këto janë duke na osërvu, apo na bjena, s'po na bjena, s'po na pytë kërkush, po na binë, kështu e lypë Evropa dhe kështu duhet me qenë, pa tjetër. Kështu e lypë Evropa, kështu pa tjetër duhet me qenë. Unë i përgëzoj disa kryetarë komunash, unë dhe ne, përgjësi, i përgëzojmë disa drejtorë, arsimësh në për komunat të ndryshme që kanë marrë vendim me huodh në plehera këtë kurikul, këtë doracak të edukatës seksuale, se kjo është katruse për familje tona, për fëmijët tonë. I përgëzoj, por edhe diçka, e kemi obligim rujtje në fëmijëve tonë. Thamë se Allahu na ka thonë runë e vetën dhe runë i fëmijët për e zjarën i gjenemit. Shikoni vlezër, o thash dy fëmijë kam shkohë. Urni i jem si prind dhe i fëmijëve të mi do t'i them, në moment që hynë ajo lonë, në moment që hynë ajo doracak në shkollën e jujt, ju dilë një jashtë. Letë ma përjashtonë fëmijën shkolla prej. Letë ma përjashtonë. Kjo është katërim, kjo është degradim. Pra ndaj nuk duhet shujmë. Nuk po thamë mund shumë e bo protesta, nuk po thamë, po se cili me punu me fëmijët e jujt. Me këtebet gjdo javë është duke mbaj, dy nëzën sa po na vinë të shtunave. Po i foli kësaj lagjës që është nalë pjesa, po i foli e kësaj lagjës që është poshë, ku i kini fëmijë, ku po shkenë të shtunën? Pse nuk vinë këtu me mësurë? Ju jeni përgjës, ju do t'jeni përgjës. Në ditë gjykimit, ti ki bukon përgjës për ata që i ke bo fëmijë së tanë. Nuk po ta burgozim dhe fëmijë të? Po ta mësëm qysh duhet nona, qysh duhet baba, po ta mësëm qysh duhet vatoni, po ta mësëm qysh duhet shtëpia, po ta mësëm qysh duhet familia, po ta mësëm qysh duhet bashkësia, po ta mësëm kret, e ti mos me prun fëmijën tante, mos me thonë fëmijës, që është shko të o gjenica? Shko dhe mëso një orë një avë, një orë një avë. Me njoftë amë vjentin e gjamis, me njoftë mësimin, me njoftë edukimin. Pra ndaj lezër, ta kemi parasysh sepse kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati. Çdo kush është përgjegjës për kopjen e tij. Familjet tona janë kopjet tona. Jemi përgjegjës për ta. Allahu na e ruajt inshallah ta. Allahu e ruajt shoqnin tonë. Allahu e ruajt këta baballar, këta prindër musliman që vërtet po kanë sfida të ndryshme. Allahu i shkatërroft ata ideator që doin me shkatërru familjen tonë. Allahu i ditë të ty na ja u hodhë në plehra inshallah dhe kur mos pafshin dritë që po dojnë me na hynë familje tona dhe me na i shkatru familje tona. Do t'i mbrojmë familje tona deri sa të mundemi. Allahu na ndihmoft në këtë pun të hajrit inshallah, ja Rabbil Alamin. Allahu i ndihmoft të varfërit tanë, i shiroft së mundit tanë dhe i mshiroft të vdekurit tanë. E kullu kauli hadha, astagfirullah li wa lakum, ahiru davana, wa nilhamdulillahi, Rabbil Alamin.